Protestat paqësore të studentëve në kryeqytet duket se i kanë dhënë zemër edhe banorëve të qyteteve të tjera të vendit për të ngritur në protest. Në qytetin e Kavajës, pas ditën e djeshme, qytetarët kanë organizuar një protest për çmimin e lartë të karburantit. Ata kanë bllokuar rrugën Kavaj-Rogozhin për disa minuta, ku kanë kërkuar ulje të çmimit të naftës. E ndërkohë që burimet bëjnë me dije se për të zhbllokuar rrugën e bllokuar nga protestuesit, është dashur ndërhyrja e forcave të shpejta. Protestat e ngjashme pati edhe në disa qytete të tjera të vendit tonë, si Shkodër e Lajshë.